Mirdita. Sot dua të denancoj qëndrimin cinik të pashpirt të qeverisë Edi Rams ndaj shtresës më vulnerabël, më të dëmtueshme, që është shtresa e pensionistëve shqiptarë. Rritja stratosferike e çmimeve e ndikuar thellësisht nga kriza energjetike ka goditur dhe godet çdo ditë e më shumë këtë shtresë të mashtruar, të injoruar në shkallë ekstreme nga qeveria. Spari do të theksoj se skema e bonusit e përdor në zgjedhjet e 11 majit. Pas zgjedhjeve faktohet një mashtrim i vërtet. Kanë kaluar kaq muaj dhe pensionistët nuk kanë marrë 100 dark nga fondi i depozituar në Bankën e Shtetit prej 220 milion eurosh para të pashpenzuara gjatë vitit 2025. Sipas vendimeve të qeverisë dhe premtimeve, ato do të disbursoheshin si bonus pensionistëve. As 100 dark nga ky fond gjersot nuk është disbursuar. Çka do të thotë se ai po përdoret nga qeveria për qëllime të tjera dhe po ruhet që t'u jipet në fund të vitit. Pra, nuk po ju mundësohet pensionistëve të përballen me çmimet stratosferike që rriten nga java në javë nga muaj në muaj. Së dyti, skema e bonusit është një mashtrim pasi në këtë skemë mbi 45% e pensionistëve nuk marrin asgjë ose marrin therrime. Marrin 2 kg domate në muaj apo 3 kg tranguj. Faktikisht bonusi që përfitohet sipas kësaj skeme përjashton pothuajse tërësisht të gjithë pensionistët invalid me pensione invaliditeti, pensione jo të plota dhe me radhë. Kështu që çdo ditë jeta e pensionistëve bëhet më e vështirë. Në qoftë se kemi parasysh sot çmime që s'kan ekzistuar kurrë në tregun e zarzavateve. Treg në cilin 1 kilogram domate shitet të paktën 7 herë më shtrejt se sa të shitej 7-8 vite më parë. Pra, kjo bën që kjo shtresë prej 750.000 qytetarësh të ndjej pamundësi dhe vështirësi të mëdha ditore për ushqimin e vet.
Kjo bën që kjo shtresë absolutisht të mos mund të blej ilaçet që i duhen për mjekimin ditor të smundjeve dhe dihet se incidenca e smundjeve kronike në këtë shtresë është shumë e lartë. Në këtë kuadër është e domosdoshme së pari dhe njëherë përgjysmimi i ngarkesës fiskale ose ulja e ngarkesës fiskale për litrin e naftës në nivelin e vendeve përreth, në nivelin që e ka sot Maqedonia dhe Kosova, nivel që është pothuajse 50% më i ulët se sa në Shqipëri. Çdo manovër tjetër është absolutisht inefikase dhe është totalisht në favor të arkës së qeverisë. Gjerësot qeveria nuk ka asnjë ulje sepse ka vendosur nivelin 220. Por problemi është se nga rritja e çmimit të naftës nga 1700 në 220, qeveria ka akumuluar ose akumulon rreth 80 milion euro në vit. Asnjë qindarë e tyre nuk është shpërndar as për pensionistët, as për qytetarët. Kështu që, krahas përgjysmimit apo thuaj përgjysmimit të çmimit të taksën, të nivelit të taksimit të litrës së naftës, e domosdoshme kjo. Nuk ka një vend në botë, nuk ekziston asnjë vend tjetër në botë që të ketë taksuar litrën e naftës 60% të çmimit me të cilin ajo shitet. Asnjë vend. Ky është niveli më i lartë në botë i taksave për litrën e naftës. Është niveli më absurd, më ndëshkues për qytetarët. Ndaj dhe ulja me urgjencë e kësaj barre fiskale është e domosdoshme për të parandaluar sadopak, për të amortizuar sadopak pasojat shumë të rënda të efekteve të rritjes së çmimit të naftës. Përveç kësaj, është e domosdoshme që shtresat në nevojë, bizneset e vogla, të marrin kompensimin e tyre për rritjen e çmimit të naftës, një kompensim i cili i mbron, u jep mundësi pensionistëve të vazhdojnë jetën e tyre dhe u jep mundësi bizneseve të vogla të përballojnë rritjen e çmimeve, të mos falimentojnë.